un vers 2 presë që presidenti Serbis të kërkoj në emër të Republikës Serbis ndjes për atë fatkeqësi natyrore. E mirë kuptoj, që mund të mos ketë fuqi mbi atë fatkeqësi, por atë fatkeqësi le ta mbaj për vete dhe për Serbinë. Ndërkohë që Ministria e Jashtme ka vazhduar më tutje me procesin dhe ambasadori i Serbisë është thirrur apo do të thirret për t'i bërë me notë verbale vënien në dieni të shtetit serb se asnjë gojë e shturur në qeverinë e Serbisë nuk mund të lëndoj qeverinë e Shqipërisë apo figurën e një ministri apo të kryeministrit të Shqipërisë. Se po që e puna për Edi Rama, mua do më thënë, ju e dini që këto lloj fatkeqësish natyrore mua më stimulojnë delin e polemikës edhe nuk i kam problem. Po më mjaftojnë fatkeqësit natyrore që kemi këtu brenda vendit në kushte virulence permanente, në trajta presidentësh e në trajta ish presidentësh, kështu që këta edhe i mbaj. Po një fatkeqësi natyrore nga qeveria e Serbisë nuk e mbaj dot. Ta mbaj ai që e ka atje dhe t'i kërkoj ndjes Shqipërisë. Përsa i përket Kosovës, më vjen shumë mirë që Kosova është pjesë e Schengenit rajonal, edhe koha do të tregoj edhe më shumë edhe në drejtim të konfirmimit më tejshëm të Kosovës, dhe jo vetëm në aspektin ekonomik, se kush kishte drejt kur fliste për Schengenin rajonal, edhe batërdisej nga lloj-lloj gojësh të shturura dhe nga një tërsi fatkeqësisht natyrore, qoftë në Prishtinë, qoftë në Beograd. Po ju a thash, mua është certifikata më e besueshme e këtij vizioni dhe e kësaj bindje që njëri nga Beogradi thotë që ja, po luftoj për Shqipërinë e Madhe, një tjetër nga Prishtina thotë po luftoj për Serbinë e Madhe. Dhe të dy janë Bir Selmani nënës këtë qaj më parë, po të paktën të qajmë tatanët, se ata andej nuk në merë malit i qajmë.